Në bazë të këtij, ne bëm një studim në 2007. Edhe ajo botuar nga Akademia 2010, ky studim. Ai studim që ishim katër autorë, ne dhe spashim profesor Eduardi, profesor Betimi, si Asiu dhe unë, e kupton? Logaritëm i distjet se ai përmbithë gjithë arritjet e institutit ton me qenë se umbyll. Midis tyre, edhe logaritin reziku sismik, si që donë Europa me Eurokodin 8. Dhe mbi atë propozuam që aju të vjetë në fuqi, që atëhere, ratër me të dhe dursit, prape kemi propozuar në përmjet akademis me një grup, akoma se smiratuar. Akoma? E, sepse ka... Kusha ka atë? Ja, ka akademia? Ja, ja që ka. Në akademia kemi bërë, e kemi propozuar, ka se adhe, pjesë ka një institut, mendon se ka një variant tjetër. Varianti tjetër, po tjetë, ashtu mund të shpjegoj unë, është që tërmeti ka shfaqe në sipërfaqe dhe shkakun e thellë. Ata marrin vetëm shfaqen, jo shkakun, në logaritë. Ne themi që duhet shkaku, shkaku, jo pasoja. E kjo kontradikt me disnesh, akoma qeveria ka dy variante, dhe tyre dhe tonin. Po në them, duhet miratuar, se kërkon, ja kjo është urgent. Që do të thotë, ne s'kemi asë të miratuar për tërmetin? Që të modern, ligj modern të logaritës rreziku sismik, nuk kemi. S'ka Shqipëria ende? Po e kemi të botuar. Po e ka shumë ndërtues që e përdorin. E kupton, ose... E pra, ndërtuesit, si ndërtojnë, që përdorin? Kjo është Eurokodi, thamshëm? Instituti, për shumë, jep me ato të vetat. E kupton, po ato... Me pasojen, jo me shkako. Po ato, për shumë, në qovë se Durrësi e ka më të lartë, ato e marë gjerën Tiranë më të lartë se Durrësin. Logaritet e tyre. Doa, ka se artifica që është ajo historia që merë pasojen, nuk është gabim, se është metodë që përdorin dhe tjerët atë. Kuptaj. Po, ne kemi zgjedhë si metodë më të mirë nga përvoja se bashkëpunuam një kohë me shërbimi geologjik të Kanadas që përfshihet dhe sismologia dhe bëm një studim për rrezikun sismik të Shqipërisë, që përdorte këto metodë që themun, dhe në bazë taj ne vazhduam që ta formulojmë rrezikun sismik sipas asaj si që përdor Kanada dhe si që ka dhe Europa. Do me thënë, e gjitha që ju mund të bëni është të parashikoni, të ndikoni tek ndërtuesit për mënyrën se si ndërtojnë. Po, që të miratohet ligj në qeveri se dhe ai i pari është ka një histori interesante. Neve atë studimin e rreziku sismik e marruam në vitin 1976. U deshën 3 vjetë dhe në 1979 që të binte tërmeti Shkodrës të miratohet një qeveri. Për qarësue, sepse shumë të tjerë, jo, ne i bërë në institutit, po jashtë, nërtuse, geologje, njërë, specialistë që ishtë marë një kohë me tërmetet nga jashtë. Ata thoshin i kanë zbaduar shumë intensitetin, nuk është Shkodra 9 balë, 8 balë, s'ka Durrësi 8 balë, ose vlorë. Që ta kuptoj dhe unë, përse nuk duan, sepse harqonë më shumë ndryshme, në qofë se ti vete me përgatitës për 9 balë. Ajo është një arsye, po ashtu e gjikonin në atarë nga përvojë e tyre, kuptoj. Edhe ajo që e një reakcion... Jo flasë për në ndërtuesit tani, duan të kursejnë. I ndjeri Petri Tadovica, që ishte nën kryetari akademis, i dëgjonte ata, sepse i kishte bashkëpunëtor të vetë. Dhe kur ndodhi tërmeti Shkodrës, nuk pyetim gjë, po e mori atë studimi dhe qoj të Memeqeu dhe i vuri firmën me njerë. Memeqeu e firmosi atë? Po, ajo e firmosi që të bëjt ligjë. Që që tani duhet, tani që duhet tërmeti ra, po e më të njallë dhe me qëllë të firmosit. Po, ta ishtë nga ju të nxjerëm dhe në mësim që të bëjmë ligjën që ka Europa të zbatojt. Jeni sigur që nuk ka një ligjë aktualisht se si punojnë ndërtuesit? Jo, shiko, të thashu që... Me këtë... Po, thashu me... Sepse ata që janë në institut, atë përdorin, atë metodë. Po, është metodë, jo... Po, bërda, është një, bërda një metodologje, po njëra ka këtë, tjetra ka këtë, ka plus të dyja. Ka edhe shkakun dhe pasojnë, ajo ka vetë pasojnë.